Shqipëria është mposhtur minimalisht nga Suedia në misoren e dytë të muajit mars, ku qezin të zhvilluan një ndeshje të mirë në krahasim me atë me Kilin, por pa mundur të gjejnë golin. Humbja ndaj Kilit ka ndikuar me një herë tek kombëtarja shqiptare e cila u paraqit me një tjetër fytyrë ndaj Suedis, edhe pse mposhtë minimalisht në Stockholm. Të besuarit e Silvinho zhvilluan një paraqitje pozitive, madje duke krijuar disa raste shënimi, por pa sukses. Një sfide karakterizuar nga vendimet e gabuara të gjyqtarit, për të cilat foli dhe trajneri Silvinho. Një ndërhyrje pa rregull në dëmt Armando Brojës në zonën e reptësis nuk u vlerësua nga Rumuni Birsan. 42 vjeçari do të ishte protagonist edhe në momente të tjera, por pavarësisht këtyre episodeve, rastet paraportës ishin me pikatore për kuqezint. Pjesa e parë do të mbyllej pa gola, ndërsa në të dytë një krosim i Kulusevskit në zonë gjeti të lirë Nilsson që devijoi me kokë duke mposhtur strakoshën. Në minutën e 72 nisën zëvendësimet e Shqipërisë, aty ku u zbehën dhisi aksionet ofensive, teksa më tej ritmi ishte më i ulët, duke bërë që sfida të mbyllej me fitoren minimale të suedezëve, që vinin pas asaj disfate 5-2 me Portugalinë. Në anën tjetër, Shqipëria i humbi të dyja miqësoret e muajit mars, por kjo e dyta tregoi përmirësim dhe shpresë se në qershor situata do të jetë ndryshe. Mirë, flasim pak për Shqipërinë, një ndeshje e mirë e kombëtares shqiptare, pa fat, por në këtë rast ka ndikuar edhe arbitri i ndeshjes. Ledio dhe Enrico janë me mua në studio për diskutuar për ndeshjen e mbrëmshme, por edhe për miqësoret e ditës së sotme, ku natyrisht vëmendja është tek Spanjë-Brazil për vetë emrin e madh që kanë të dy ekipet. Si të duk Shqipëria dje, Ledio? Po buzqesh për faktin se ja varëm pak le themi fatin e keq tonit edhe arbitrin, po nuk ishte arbitri në që ndikoi 100% atë ndeshje, pasi nëse do kave me gjykon... Një moment po ndikoi arbitri, pastaj... Dakor, për gjithsesi, në rastin konkret, rasti i Brojës duhet të ishte konkluduar nga sulmuesi jon, nuk ishte pse rrëzoi, pasi në dy luftimin një për një me mbrojtësin e ju fitoi të dy luftim dhe ishte një kohë për para ti, kështu që mendoj që arbitri në ato momente gjykoi drejt për vetë faktin se rrëzimi i Brojës erdhi pas lëshimit të dorës së mbrojtësit suedez. Ndërkohë nëse do rrëzoi një sekondë më parë edhe mund të ishte penalti pas kapjes së shpatullës së tij. Për të ndalur të ndeshja, ishte një ndeshje ndryshe nga ndeshja e parë që pa me Kilin, me një fytyrë tjetër Shqipëria, edhe rreshtimi ishte ndryshe, pra Shqipëria dje u rreshtua me formacionin 4-3-3, ndryshe nga ai që jemi mësuar 4-2-3-1. U duk një skuadër pak më kompakte dhe më organizuar edhe nga mënyra se si mbronte, po edhe nga mënyra se si u mundonte të dilte përpara. Më pëlqeu në disa aspekte se si luajtën një pjesë e lojtarëve, duke organizuar lojën në mënyrë të rrjedhshme që nga mbrojtja deri në sulm, madje nëse do ta vesh re rastin e Brojës, ishte një dalje pas një qarkullimi të topit në zonën tonë dhe më pas një shpërthimi i qendër sulmuesit i cili me veprimet e djeshme, le të themi, e ka bërë Silvinho e ka futur në pikë pyetje të mëdha për faktin se shpërthimet e tij ishin goxhat mira në një ndeshje me shumë intensitet edhe me një kundërshtar goxha fizik, por ajo që e pengon atë djalë të jetë lojtar i madh është fakti që nuk është as pak altruist, pra nuk i shërben kur shokëve, nuk pason, tenton të bëjë çdo gjë vetë, por futbolli është një lojë grupi dhe luhet në grup, luhet me 11 lojtar, nuk mund të luash kur vetëm sado i mirë të jesh. Kështu që vetëm një gjë që do kërkoja në thonjza, se unë nuk jam trajner, po do mundohesha që Broja ta rregullonte është harmonizimi me pjesën tjetër të ekipit, që të jenë, le të themi, të bashkuar edhe në atë që bëjnë edhe të ndërtojnë aksionin le të themi në 30 metra dhe fundit duke i pasuar dhe shërbyer. Por është edhe ndeshja e parë që Broja po luan me. Dakor, po gjithsesi futbollisti ca gjëra o i ka o nuk i ka Esmeralda, nuk mund të jetë domethënë futbollisti i tillë. Jo, por, mirë, po them edhe për shtatja, se duhet të përshtatet parasysh, pak me ekipin, marrësh, por ndryshe nga ajo çfarë ndodhi me Kilin, ku të gjithë ishin super individualist. Shikon, ndryshojnë totalisht Suedia me Kilin. Kili është një skuadër e cila mundohet, le themi, të luaj shumë ngjeshur, nuk të lë hapësira për të luajtur, mundohet të prish aksionet e kundërshtarit edhe më pas për të ndërtuar në një formë tjetër aksionet e saj, është cinike, shkon shumë rrallë në portën kundërshtare, por është e rrezikshme sa herë shkon, ndërsa dje pam që nëse do i kapim me statistika,
Dje Suedia shkoi shumë herë më shpesh tek porta jon, por nuk arriti të shënonte aj shumë sa herë shkoi. Edhe nga krau tjetër i la hapësira Shqipërisë që edhe të tentonte të shkonte drejt portës son. Kështu që ndryshojnë dita me natën Kili me Suedin, nuk duhet parë në këtë prizëm. Enrico, mendoj se ishte një lloj autokritike. Flasim një përgjithësi për kombëtaren, pastaj nëse dëshironi mund të flasim për si pjesë kombëtare se kisha dhënë se broja 17 lojtarët që morën pjesë tek Shqipëria, flasim me brata tek Suedia, pa ndonjë lloj problemi. Nisim një herë në përgjithësi për atë çka në syrin tim tregoi ndeshja, një autokritike plot mendoj nga futbollistët dhe një Shqipëri që me drejtë u ka mbyllur gojën gjithë sa i përket mënyrës se si u qas me lojën dhe mënyrën si arriti ti bënte ball kundërshtarit në një farë mënyre ku edhe te goli duhet përmendur që një vendosje jo e mire e Nea Mihajt bëri që ne të pasojmë golin. Nëse do të kishte një rishikim me gjasa, nëse do të kishte sistem VAR, unë them mund kishte edhe një gol të anulluar, duke qenë se herë VAR i mat pjesën nga supi tek dora, herë ka një episod tjetër për tu parë. Gjithsesi, absolutisht fitore me merite Suedisë, ne këtë nuk e vëmë diskutim. Ju e përmendët pak gjykimin që në tërsi kishte shumë gabime, qoftë për Suedin, qoftë për Shqipërinë. Një pretendim për brojën që në pamje të parë duke se ndoshta do të ka pasur diçka më tepër në fund trajneri Silvinho i përmendi dhe ai ato momente që edhe pse në VAR-i nuk ishte në këto teste miqësore duhet që gjyqtari rumun të komunikonte me kolegët e tij në fushën e lojës gjë që nuk e bëri për asnjë moment. Me sa duket edhe gjyqtari ka qenë një gjyqtar besoj në nivelin e ndeshjeve europiane apo atyre ne që ne do shohim në kampionat. Shqipëria un thash, nëse nuk do të humbise. Po shikon faullet, ndëshkimet që u dhan është deri diku. Po pra, ne më pak faulle se Suedia dhe u ndëshkua me kartonat verë. Suedia mori vetëm një karton dhe me më tepër ndërhyrje. Gjithsesi ishte një skuadër me cilësi. Tani ne duhet jemi këmbë tokë të vlerësojmë rikthimin e bukur të Shqipërisë, të vlerësojmë gjithë performancën, por edhe në anën tjetër nuk është se kishte lojtar mjaftueshëm që Suedia nuk i kishte preferuar në këtë ndeshje. Po shikoj edhe Elanga, ishte ai lojtari që u fut në minutat e fundit, sapo u fut dha ato shkëndijat e para. Po ashtu edhe Gyökeres, që është një golashënues në kampionatin portugez e të tjerë. Me Hysajn ju mund ta thoni vetë me që shkuat tek tema Hysajt, nëse ka diçka që dje nuk ju bëri përshtypje. Unë e kam ndarë ndeshjen në dy pjesë mendoj. Nga 0 deri në minutën e 72 që Shqipëria luajti shumë mirë dhe 72-95 që Shqipëria luajti me një shkallë shumë të ulët, me një ritëm shumë të ulët krahasuar edhe me kundërshtarin. Zvendësimet e Silvinhos absolutisht në një test miqësor duhen, por besoj se ishin të shumta. Shqipërisë nuk i lejohet që të bënte aq shumë zvendësime për të parë se niveli real ku është. Më shumë zvendësime dhe më shpejt. Shiko, aty shpejt ndoshta po. Më shpejt sigurisht. Po, formacioni i parë ishte shumë mirë. Një Hysaj në vendin e Balliut që ishte i konsumuar në energjitë e tij e dha më njëherë shkëndijën. Në pjesën e dytë arriti të rikuperonte shumë mirë Bajrami, dhe shumë topa të saktë dhe i vetmi problemi i Shqipërisë e tha pak edhe Ledio, ajo ndarja tek pasi i fundit dhe ajo ndarja e vonesë e futbollistëve, qoftë Hasanit, qoftë Brojës apo edhe lojtarëve të tjerë metrat e fundit, 16, 25 metrat e fundit, po e marr. Ne kemi shumë probleme. Është ky formacioni ndoshta i mirë i duhuri që mund ta nisë Silvinho kishte bërë dje në dinin time tre ndryshime, nisur nga qendra e sulmit që luante në vend Mana i luante Broja, në vendin e Seferit kishte alternuar Bajramin duke i hapur një vend në mesin e fushës Laçit dhe në krahun e djathtë të mbrojtjes, domethënë kishte hequr Hysaj dhe kishte futur Balliun, pjesa tjetër ishte ai ekip që ishte kundër Kilit. Rreshtimi i tij ishte i ndryshëm, dje pasi luajti blok me tre mesfushor në qendër edhe me tre sulmues, domethënë në të njëjtën linjë. Ndërsa mbrojtja ishte e njëjtë. Unë mendoj që ai do alternoi formacionin midis 4-2-3-1-shit edhe 4-3-3-shit në bazë edhe të ecurisë që mund të ketë gjatë ndeshjeve. Vetëm për rreshtimin. Sa i përket emrave, dje për mendimin tim si e shohun futbollin, dje Silvinho e thashë që parë që ka marrë një përgjigje deri diku pozitive nga Broja edhe mund të jetë ai alternativa e parë e sulmit apo mund të jetë ai le të themi pjesëmarrës apo pjesë e listës së europianit që ne presim, pasi për pos faktit që ai nuk arrin dot të shënojë, edhe pse i jepen rastet,
Ne nuk e kemi një sulmues të tillë, Esmeralda. Ne por bën edhe një të mirë tjetër që s'duhet haruar, që është rëndësishme. Ai të mban të bllokuar dhe mbrojtjen mbas vetes dhe mund të krijojë hapësira. Po, krijon hapësira, kur ti mban mbrojtjen e bllokuar pas vetes dhe krijon hapësira, duhet edhe të shërbesh që ti kapësh to hapësira, sepse nëse ti krijon hapësira dhe nuk i shërben shokut të ekipit, për shembull, në rastin konkret ku ai pretendoi për penallti, kishte dy shok të ekipit bosh me portën, ndërkohë që mund i shërbente. Dhe mund të merrte shumë më shumë merita se që mund të merrte edhe po të shënonte. Më beso, sepse prandaj është lojë që luhet me 11 veta, ti shërbim njëri tjetrit edhe të arrim fund fare të bëjmë qëllimin për cilin luajmë, sepse qëllimi i kësaj loje është ç'shtopin rrjetë, Esmeralda. Pra luajnë 22 veta që në fund fare ç'shtopin rrjetë. Në fund gabime gjëra ka, por nëse do gjykosh ftohtë, nëse do gjykosh ftohtë, pa u përfshirë fare, ne kemi bërë dy ndeshje, nuk kemi shënuar asnjë gol, kemi psuar 4 gola me dy skuadra të cilat janë në nivelin e skuadrave që neve na presin europian. Pra, duke analizuar ftohtë dy ndeshjet miqësore, ne duhet të nxjerrim mësime se çfarë duhet të rregullojmë për në europian, pasi kishin pak edhe nëse ne vetë folëm deri tani për eksperimentet që bëri vetë Silvino. Shumë pak eksperimente kishte. Sidomos dje. Shumë pak eksperimente kishte. Dje kishte eksperimente, kishte lojtarë krejt tjerë. Kupton, do të thënë në fushë. Jo, Asani ishte në lojë. Eksperimenti mund të konsiderosh Kilin. Mund të konsiderosh Kilin eksperiment, që pavarësisht që ti bëre ndryshime informacion që lojtarë që në një farë mënyre mendohet dhe janë potencial për pse jo për të larguar nga formacioni qoftë si Kalleshin apo qoftë Krahat Asani Seferi, por prapë patë më shumë më duk si kërëzëndësimet ishte më të shpejta me Kilin, pavarësisht dhe rezultatit, por dje loja dhe Shqipëria ishte më qëndrueshme. Po ta shikoje në lojë, sigurisht që rastet i pati edhe Suedia, madje shumë të pastra se ne. Po, shumë vëmendja e Silvinios tek për të eksperimentuar skema ndoshta, lojtar, për të testuar lojtar, për të pasur në kokë edhe për shembull, nga testimet që ka bërë këto dy ndeshje, vjen keq ta them, po sulmuesi i Dinamos Zagrebit, Arber Hoxha, nuk është fare në mekanizmat e kombëtares. Do të thënë, si mënyrë loje, ai është shumë individualist. Mund të ketë jashtëzakonisht talent apo tipare sulmuese, apo mund të jetë edhe driblues, edhe në lojën një kundër një është shumë i aftë, por nuk i shërben kësaj kombëtari. Dhe kjo është ajo që kërkohet edhe nga qendra e sulmit, nga broja, që ti shërbej shokëve të ekipit, sepse neve jemi një ekip shumë minimalist, Esmeralda, dhe pak raste sa kemi, duhet i shfrytëzojmë. Ne nuk i shfrytëzojmë ato raste që kemi. Imagjino të ndërtojmë të reja të tjera edhe përkundër ekipeve të cilat janë dy fish në vlerë me ne. E kuptoj. Tu flasim për Italinë, Kroacinë dhe Spanjën, të cilët dy prej këtyre ekipeve janë kampion bote. E vërtet, Enrico, Spanja është 10 fish. Dy futbolistët të cilët ne kishim disi pikpyetje, ndoshta edhe për shkak të aktivizimit të munguar në ekipet e tyre, apo pushimeve s'kan filluan vonë kampionatet, pra për Taulant Seferin edhe për Yasir Asani, në të dy ndeshjet, të dy bën një performancë shumë të mirë, duhet thënë. Në të parën, Seferi ku aktivizua, dhe në të dytën, Yasir Asani. Së pari duhet kuptohet, Esmeralda, se cilat janë detyrat që ndan trajneri, dhe kjo ka shumë rëndësi, sepse ne kemi gjykuar, dhe jo vetëm ne, po gjithë opinioni sportive ka gjykuar Seferin në gjitha kualifikuese. Po kur erdhi puna dhe trajneri tha, unë e kam lënë për detyra mbrojtëse, gjithë kuptuam që ai punën si mbrojtës, kur ti bën një ke një logjik dhe të kujtohet gjitha se çfarë ka bërë në ndeshje, kupton që ai e ka bërë sakt detyrën e tij. Ti e pret ai të shënojë gol, ai qëndron. I kthyer, Bajrami dje bërë një super përmbysje në vetvete për paraqitjen e djeshme, duke thamë, në pjesën e parë me shumë probleme, shumë topa të humbur, por në pjesën e dytë shumë topa të rikuperuar dhe ishte shumë pranë golit. Ne ende nuk po kuptojmë se cili është problemi i kësaj skuadri që ne shënonim gola nga distanca në kualifikuese dhe tani po të shikoje dje 2-3 herë është bllokuar Asani, goditjet e tij ishin të sakta, mendoj. Në anën tjetër Bajrami provoi në një pozicion ballor diku rreth 3-24 metra nga porta dhe top viti shkoj tek tifozët, apo edhe tentativat tjera të cilat nuk u konkretizuan. Sa i përket Asani, di ishtë një pareqitje besoj pozitive, do doja shumë fakt ta shikonim dhe Seferin në mënyrë sepse e thash pak dhe dje që ne dëshirojmë të shikojmë ato formacioni që ne kemi konsideruar bazë,
për ne, se, ose më sakt për kualifikuese që, që kemi zhvilluar, sepse tani e tutje mund tjetë një tjetër formacion bazë, pse jo edhe me këta lojtarë që janë provuar ditën e djeshme, mund tjetë një formacion bazë me, me Treshen, Bajrami, Broja dhe, dhe Asani, me, me Inci Kaleshi të lënë jashtë dhe me Seferin jashtë. Pra, por ne duam të shikojmë gjithmonë bazën. Ndër lojtarët që luajtën mirë, po për të qëndruar pak edhe tek ajo që tha Ledjo, Arber Hoxha i ardhur me shumë bujë, një lojtar që duket i kompletuar në aspekt personal. Mirë, po është vetëm ndeshja e dytë që luan me kombëtarën dhe jo e plotë, me pak edhe, minuta. Edhe dy të tjera ke edhe shkon European, jo, nuk e luksin të luash afër sa kohë duhet ju. Esmeralda, sa kohë mendoni ju se është e nevojshme? Doni 30 javë. Ti kluani pastaj provoni kampionatin. Po dhe 10 minuta nuk është mjaft për jo, të testuar. Po një, po një dribling nuk e bën dot. Një pas të pak raste sa të jepen. Një naq pak raste sa të jepen, ti duhet ti shfrytëzosh maksimalisht për të bërë detyrën. Po tani nëse bie ashtu Reimana, i bie që do të thënë shiko, shiko. Tas mos ta mendoj fare se e ke gabim, e ke shumë gabim. Jo. Se doli vetë trajneri dhe tha, Mana e bëri detyrën e tij. Ai që ju dhe un diskutuam bash dje, nuk ishte një rast, ishte një çere krasta i. Ora, nuk e kam parë për rastin, se rasti mund të ndodh kujdo. Çfarë topi ka prekur Reimana gjatë gjithë Shqipëri Poloni, Milin Daku sapo fut, dhe ai në minutat e fundit, nuk e di, 10-20 minuta, as shumë gol. Nuk mund të harrosh të gjithë dështimin një futbollist. Nuk po them, po prandaj ka qenë edhe për gjithë dobët e Smeralda. Edhe ai ishte 10 minuta në fund, pra nuk mund ta gjykosh për 10 minuta lojë. Po mirë, Daku me Poloni shumë të lartë, me Poloni një rast një gol. Bëri mirë, dje se u fut nga minuta e parë, qëndroi 60 sa minuta qëndroi. Në ndeshje, mos e vendi në parë, ishin të gjithë dobët, por bëra edhe ato shkëndijat e tij. Dy dalje të rinj që mbrojtje, dy sponde mund të themi një sulmues që vendose si nënçe Smeralda, unë mendoj më tepër ka detyrë të nisë lojën nga krahët, të tërheq mbrojtësin pas shpinës dhe pastaj mund ta hap topa. Ju tani unë dëmora rastin e Dakut me Polonin. Me një rast ai arriti zinte të Ti futbolli është çështje fati në disa raste se mund të aktivizohesh minutën e 90 sapo futesh një kros në zonë të afrojnë të topi edhe shënon gol. Është çështje fati në tilla raste. Unë nuk po e vlerësoj pra atë që thonë. Neve nuk duhet ta varim shpresën tonë tek fati. Ky është problemi. Që neve kemi kapacitete të limituara në kombëtare dhe me këto kapacitete duhet të ndërtojmë një skuadër që të jetë konkurruese. Konkurruese përballë bigëve të Europës. Përballë më të mëdhenjve të Europës. Ti ke një grup që kurse si asnjë skuadër tjetër nuk do ta dëshironte. Dhe në këtë grup përqindja është e tillë, 33-33-33, 1% keti. Pra, Shqipëria ka vetëm 1% shanse për të kualifikuar në këtë grup. Tani, me këto lojtarë që kemi, çfarë mund bëjmë? Mbrojtja për mendimin tim, me një rikuperim të Ismailit, është reparti më i konsoliduar që mund të ketë kombëtarja shqiptare e futbollit. Nga ana tjetër, mes fusha, praktikisht është mbuluar me lojtarin e Interit Aslanin, Ramadanin që luan me Lecce, e po ashtu Bajramin që luan po ashtu në kampionatin italian. Sulmi është pikpyetja më e madhe dhe këtë tregoi edhe përzgjedhja e Silvinios në këto eliminatore. Por zgjodhi shumë sulmues për të kuptuar se cilët janë të durit, sepse në European nuk do shkojnë 30 lojtarë, as 27. Ai vërtet do mbledhë 27 në fund të majit dhe në fund fare 4 do t'i lërë jashtë sepse është me detyrim 23 lojtarë shkojnë. 3 janë portiera dhe 20 janë futbollistë. Kështu që në këto dy ndeshje performanca e lojtarëve i ka dhënë deri diku disa përgjigje Silvinios, por përgjigjet përfundimtare i do t'i marrë gjatë muajit qershor kur të kemi të dy ndeshjet e radhës, të cilat në letër janë ndeshje shumë më të lehta se këto që zhvilluam tani. Ke dy kundërshtar, të cilët janë shumë më poshtë teje dhe pretendohet që janë përzgjedhur këto kundërshtar që ekipi të zhbllokohet, që sulmuesit të shënojnë, që të shkojnë edhe me moralin lart në European, edhe të tentojnë pse jo të marrin edhe pikë kundrejt, sepse futbolli në fund fundit është i barabart kur nis loja. Pra, është një lojë 90 minutëshe që luhet 11 kundër 11 dhe mund të ndodhë gjithçka, çfarë nuk kemi parë në futboll. Nuk duhen shuar shpresat, por për të shkuar me ëndra të mëdha atje, duhet të ndërtosh fillimisht këtë rrugën që ndoshta është një rrugë me ndeshje miqësore, por deri diku janë piketat e fundit që mund vendos trajneri në këto përballje që për mendimin tim Shqipëria njërën nga këto minimale që duhet të kishte bërë në këto dy përballje duhet të kishte shënuar. Sepse një skuadër që shënon Esmeralda të presionon, të vënë në ndrysni, të krijon stres edhe vetë ekipit kundërshtar, i krijon presion, kurse një skuadër që nuk shënon, krijon edhe tek kundërshtari një lloj mendimi që kjo është një skuadër e cila hajde t'i shënojmë gol sepse këta nuk dinë të bëjnë gol. Edhe kjo është ajo që neve na mungon për momentin. Ne nuk dimë të bëjmë gol. Golat ne i bëjmë ose nga distanca, ose në ndonjë goditje
nga këndi ose në ndonjë korner, pra nuk kemi rrjedhshmëri në lojë. Dhe prandaj e veçova dje që më mbrëm në ndeshje, më pëlqeu vetëm mënyra se si arritën të dilnin në sulm disa herë, por në metrat e fundit kemi shumë probleme. Kjo është ajo që dalet nga krahat krosime. Ti nisesh në kundërsulm, kthehet Asani, ata marrin gjithkohën e nevojshme mbrojtësit kundërshtar, kthehen, vendosen blok 6 lojtarë në zonë, ti vjen krosom shtyll 2 dhe është aksion i konsumuar. Një lojtar si Asani, që u përpoq ta bënte në pjesën e dytë më tepër, në rolin e Robben, po themun që shumë larg. Vetë vendoset nga qendra. Që mbën përshtypje, Silvinho zgjedh që topin ta luajë nga mbrojtja, pra skuadra të dalë të qarkulloj topin dhe gradualisht të dalë në sulm. Ne nuk kemi një skuadër të tillë, nuk kemi mesfushor me cilësi që kur ti ja pason topin ke siguri maksimale që ai jo vetëm nuk e humbet, por edhe e shërben sakt. Ne duhet shfrytëzojmë rastet e kundrasulmit. Dje, nëse e vure re, rastet më të rrezikshme të Shqipërisë erdhën si rrjedhoje kundrasulmit. Dhe determinant në këtë kundrasulm ishte një prej lojtarëve që është ndoshta me cilësit më të përshtatshme për kundrasulmin, që është Broja, i cili nga sot e deri në qershor, nëse do të jetë pjesë europiane, duhet mësoj të shërbej shokve. E kuptoj. Kaq. Shpresojmë të ketë edhe minutazh në ekipin e tij, se dhe kjo do ta ndihmojë shumë, se ne pa nga fundi ndeshjes që ai dje dha 100% me idenë që kërkonte fanelën për në Europian. Dha 100%, por nëse ky është 100% që i ti, do ketë probleme, sepse futbolli nuk luhet i tillë. Nuk mund të luash dot vetëm. Mirë, kthehen ndeshje të tjera miqësore gjatë ditës së sotme, do ndalen pak tek Hungari-Kosovë, ndoshta kjo është sfida e vërtet e trajnerit të ri të Kosovës sot? Po faktikisht, çdo ndeshje që luan Kosova tani me trajnerin e ri është sfidë për të, sepse ai akoma nuk e ka njohur grupin, akoma nuk është duke parë edhe Hungarin, që është ekip më i mirë. Po, si nivel, po, si nivel Hungaria. Sidomos pas fitores me Turqin, një nga ekipet më mirë. Si nivel Hungaria është një ekip shumë herë më i mirë se ekipi kundërshtar që kishte ndeshjen e parë Armenia, me cilën për mua luajti shumë pozitivisht Kosova dhe arriti të merrte edhe rezultat pra një fitore 1-0, ndërkohë sot është një test akoma më i vështirë për Kosovën, po shumë mirë që janë këto teste që vinë gjithmonë edhe në rritje sa i përket kundërshtarit, për të parë edhe për të kuptuar se ku është si skuadër, por është ende herët, e thash që një trajner i cili sapo ka marrë detyrën, është munduar të grumbullojë sa më shumë lojtarë për të parë se cilët janë të duhurit, duhet ta lëmë të shikojmë se si do jetë performanca. Nuk ka peshën për të zgjedhur shpejt. Absolutisht, absolutisht. Madje unë nëse do isha në vendin e kolegëve të mi në Kosovë, do mundohesha që mos të ushtroja as pak kryshni dhe presion tek trajneri, fillimisht për të ndërtuar deri diku bazat e kësaj kombëtare, sepse elementet Kosova i ka. Ndoshta ky trajner në ndeshjen e parë tregoi që mund të bëj mirë. Atëherë le t'i japim shtysën apo le ta mbështesim drejt kësaj rruge, edhe pse jo. Kosova, e kam thënë, do ta them gjithmonë që kapacitetet e ka më të mira se Shqipëria. Për diçka vërtet, vetëm për ta përforcuar këtë që tha Ledion, këtu në tek Kuqezit ne kemi parë, janë lënë lojtar pafundjasht, nuk kam parë në media të ushtrohet aq shumë presion për treguar. Pse s'u thirr ky, pse s'u thirr ai, pse s'u thirr ky? Ka lënë jashtë Sadikun, po bën mirë në Indi. Ka fituar autoritet Silvino. Ka lënë jashtë tjetrin Kosovë dhe. Po nuk ndalin tani dhe ta gjykojnë. Jo, pse s'e bëjnë në formacion, e kupton? Ne vërtet ndjekim futboll, po jemi në nivelin e një trajneri. Gjithsesi Esmeralda un Kosovën përballë Hungarisë shkojnë si një ndeshje që për Hungarin besoj është shumë nivele mbi Kosovën, tani jemi realist, qoftë nga cilësitë që kanë skuadër, pa e nënvlerësuar ekipin e Dardanëve, shumë e shumë tjera, por shumë nga Hungarinë kemi mundur ne dy ndeshje Shqipëria. Edhe me dy gola të Brojës. Po, atë do përmendja Brojën. Por Brojëse dua të shkoj pak në Gjermani. Jo, po thoja që është test serioz, ashtu siç kanë qenë dy tanë me Suedin dhe me Kilin, por edhe Armenia, pavarësisht se nuk luan dhe Mkhitaryan apo Armenia atë ekip ka, vetëm Mkhitaryan është lojtari kryesor. Ndërsa sot Hungaria me Soboslajin apo Salajin e lojtar të tjerë, pse jo, është vërtet një test për treguar se kundërt e Kosova pasi ndeshja e parë ishte shumë pozitive, tregoi që skuadra kishte një lloj ringjallje. Sot mund ta konfirmoj këtë për t'i dhënë edhe më tej besim, jo tifozëve, por lojtarëve dhe trajnerit. Pastaj për tifozët ka të kënaqur, ka të pakënaqur, kështu është gjithmonë. Angli, Belgjik, Gjermani, Holland, Spanjë, Brazil, Francë, Kili, këto më duken si më interesantet, tifozët, e diqa është interesante, interesante është që skuadrat, dhe më thënë është,
ndër vite kjo nuk ka ndodhur sot, po skuadrat të cilat në prag të kompeticioneve madhore europian botror munden në ndeshjet përpara gjithmonë shkojnë në europian dhe në botror dhe bëjnë shumë mirë, edhe surprizojnë. Ke tani për Shqiprin këtë? Po ndoshta edhe Shqiprin. Ndoshta edhe për Anglinë, ndoshta edhe për Francën, që është mundur për shembull. Gjithmonë ekipet cilat kanë pasur kuotat më të larta për të fituar, kur nuk kanë fituar. Pra janë kuotuar si fituese të turneve, kur janë bërë pjesë të turneve dhe kanë marrë pjesë, kanë dështuar. Ndërsa, kanë ndodhur shpesherë që skuadrat cilat nuk janë favorite të drejtë për drejta, si ose më saktë. Italinë përgjithsisht. O, pikërisht, Italia është një ndër to dhe i ndodh shpesh. Italia kur nuk shkon domethënë si favorite dhe kur shkon në pikën më të dobët të saj, kur njerëzit mendojnë se është shumë dramë, atëherë Italia bën mirë. Kështu që këto ekipe që përmend edhe pak më parë, qoftë Anglia, qoftë Gjermania, Spanja, Franca, janë gjitha pretendente. Ato luajnë testin, le të themi të fundit të Marsit. Është një test miqësor që trajnerët do kenë luksin të provojnë shumë e shumë lojtarë të ri, por nuk varen kurse si, domethënë nuk e tregojnë kurse si formën e tyre në një ndeshje dhe nuk dihet se si do. Se si do varen. Thjesht është e bukur se janë përballje me Brazilin, besoj do jetë një ndeshje e bukur. Brazili është duke ndërtuar ekipin. Po sidoqoftë jetë. Brazili e tregoi që kur vjen puna dhe ndaj një kundërshtari që mund të cilësohet i fort luan all in, për të thënë kështu ose me lojtarët më kryesor të saj. Po të shikoj. Po si vjet më ka bërë një fitore ka në 2000, nga 2014 që nuk ka ngel ekip pa rraf. Po të shikosh Spanjën anën tjetër ka një lloj qetësie, De La Fuente provon lojtar të rinj, domethënë tani të marrësh lojtarët e Sociedadit dhe ekipeve tjera të nën mesi tabelës dhe të luash dhe të lësh lojtar kryesor me ndoj jashtë. Është një farë mënyre që aq i vlerësojnë miqësorët, besoj Esmeralda. Unë nuk e di, sot unë uroj që Spanja të luajë me formacionin e parë apo më saktë me lojtarët më të mirë që ka grumbulluar. Për të parë se si është ky Brazil, sepse në anën tjetër Brazili edhe unë besoj se nuk do të jetë me formacionin e anglisë. Pse? Për shumë arsye, duke qenë se i pa performancën e parë të tyre, të mos harrojmë që rikthehen kampionate dhe nuk mendoj në mendimin tim se duhet edhe një fitore. Shiko, Brazili e kuptoi ku ishte. Me Beledio, se ajo nuk do të garojë në Europian. Brazili ti duhet të shohësh. Ekipet janë të kushtëzuara në miqësore, Esmeralda. Që ta kuptojmë, Esmeralda, gjatë kohës së Europianit do luhet edhe Kupa e Amerikës. Pra, si europiani jon, është edhe Kupa e tyre në Amerikën Veriore, Qendrore dhe Jugore. Pra, edhe ata do jenë pjesëmarrës në turneun e tyre. Duke pasur gjithë këto humbje dhe gjithë këtë performancë të mirë, Brazili do e doje edhe për prestigj një fitore tjetër. Pastaj është pak i kushtuar të fitoren, nëse fitoria në fund fundit është i kushtuar dhe luan edhe me atë ose më saktë vërtet vijojnë në grumbullim, por duke qenë se rikthehen kampionatet dhe ekipet dhe lojtarët luajnë ekipet kryesore, nuk besoj ta luajë sot me treshen që luajti Rodrigo, Vinicius dhe Rafinha, tre lojtarë kryesorë. Gjermania do e marrë seriozisht sot ndeshjen me Hollandën apo? Hollanda gjithmonë të paktën në ajt e kada që unë shikoj futboll, nuk është se ka arritur dot Hollanda ti shkaktoj probleme Gjermanisë. Mbetet për të parë Gjermani, kjo Gjermani tregon që nuk dihet kush është 11-ja titullare dhe kush 11-ja që apo më saktë pjesa tjetër e lojtarëve që mund i konsiderojmë lojtar stoli. Ne tregojmë me Francën në një vëzhgim të shpejtë mund mendoje se pjesa më e madhe e tyre ishin lojtar të arru nga stoli, por ata mund të kthehen në bazën e kombëtares, pak a shumë siç ndoshta mund ndodhte tek Shqipëria. Prandaj unë nuk e di të ta them me siguri që po, këta lojtarë janë patjetër formacioni bazë, duke hequr këtu emrat e rëndësishëm, po them si Kroos, Gündogan, por pjesa tjetër pastaj janë gjithë lojtarë që janë zvendësueshëm, por mund të kthehen dhe lojtar bazë në vim, mbetet për tu parë. Diçka është e rëndësishme, Esmeralda, që nuk ka më ekipe të frikshme. S'ka më ekipe të frikshme. Nuk ka, domethënë, tani të mund një ekip. Se dhe Kili është interesant ta shohim pak sot me Francën. Kili ka mbështetjen që katër do t'i psoj sot. Do lirohen francezët, do fitojnë sot besoj me Kilin, është pa diskutueshme, domethënë ka diferenca shumë të mëdha midis Francës edhe Kilit, po gjithsesi ndoshta edhe mos një impenjim, siç e tha edhe Enrico që në prag të kampionateve edhe lojtarët nuk duan të dëmtohen. Ndoshta mund t'i lejoj vetes edhe një barazim, por përpos Francës dhe Kilit, ajo që do doja të ndalesha është Angli-Belgjik.
Belgjika vjen e reformatuar totalisht, me lojtarë totalisht të rinj, ka pas një grup lojtarësh me të cilët pretendoi që mund të arrinte shumë më shumë se ç'a arriti. Kështu që Anglia sot e sho triumfuese kundrejt Belgjikës edhe për faktin që do ta harrojë atë ndeshje, jo se bëri një ndeshje të keqe kundrejt Brazilit, po rezultati në fund i dha drejt Brazilit për fitore, ndërsa nga krau tjetër Belgjika siç e thash është ekip jashtëzakonisht i ri. Ajo që do doja të shikoja sot është Holanda e re që po ndërtohet. Është një Holland me lojtar goxha. Pra Holanda pati le të themi një shtërpsi në nxjerrjen e talenteve për një dekadë me radh pas grupit Robben Robin van Persie, Schneider, kush ishte, pra pjesë e tyre që e quan Holandën edhe në finalet botërorit, nuk pati më një shkëlqim, por është rikthyer me disa lojtarë të mirë, kështu që kam përshtypjen që Holanda sot do ta vë shumë vështirësi Gjermaninë. Do t'i shohim sonte, do t'i flasim nesër se si vinë këto ekipet e reformatuara. Faleminderit. Nesër në 11:30 apo jo? Sigurisht. Faleminderit. Ai nuk ndryshon.